ka në një informacion tjetër nga spak? Po, që sot patëm një zhvillim të ri, që u morën pyet je ishko shiltari i ashtëmi i, ashtëm i, i kërëministri të Rama, pra mm -hmm. Dorian Duçka, i është zëvënës minister i ekonomisë uh, ekonomis në vitin 2013 dhe në vitin 2015, par, si përfajsoj e se Levizë Socialiste për, për Integrim. Uh, dhe njësë nga emri, dhe qëfar përfajson, apo kur është ekspozuar për më shumë rësijet, emri, për qëfar u pyet? sepse edhe kur kemi pyetur për ujnë e posashme ndidhur me atët shfarnijet që është ja me gonikal, në është konfirmuar që ka një lojlë vizit dhe përndisht që me interes në kohën ku ishte kulmi i, i debatit. Pra mund këtë shumuar mund okay. Nuk e di nëse jemi në fazën e verifikime para prake, apo është registruar si procedim penal, që do të thotë që është një dosje në dosje më vete. Përsa kohë që Zotit Dushka nuk pranojt në da informacion, me mediat jo, e me qytetarët. Jo, kishtë të thënë vetëm diçka shkurë që ne do të ndjekim më pas, në fakt. Kishtë të bërë një prononcim shumë të shkurë të prezidentit. Por mediat, që nuk fjena. ka lidhje me atë të Por besoj që është kjo të që qështje, sepse Zotit Duqka ekspozohet edhe në, në, në momentet e tira lidhur me aktivitetin e ti e, politik, por edhe kjo mbedet për të parë. Mirë, Eni, të falenderoj shumë për shpjegimin që nga bëre për gjitha këto dosje, ne do vihëm të ndjekim të gjitha, të falenderoj.